Mi mbrëma, kjo është masë mbrojtëse. Pikërisht në këto ditë duhet jetë e tillë për profesione si që është për shembull shitësja e bukës. Duhet ketë doreza, duhet ketë masë mbrojtëse. Jo vetëm pika doganore, kur ne kemi frikë, pile Tirana dhe gabim nuk hyri nga Hani Otit, për hyri nga Moriqani, sepse dhe në Shqipëri u vërtetua dhe është në konsultim pikërisht i pari që është infektuar nga koronavirusi. Kjo masë du të mahet edhe nga njerëzit e zakonshëm për efekt studio, jo se ka këtu nuk ka, por duhet merret masa të gjithanshme. Jetojmë në një epokë, në një ditë që gjithë bota është në alarm, ne sikur ishim në fest dhe kur themi erdhi në Shqipëri, sikur ka ardhur damllaja. Nuk jam për atë egzagerimin, por dhe masa duhet të merren. Dhe kemi ardhur pikërisht në një emision të veçantë sot, dhe duhet të dini për shembull që nuk duhet t'i jepet dora njëri tjetrit, shqiptari e ka që përshëndet me dorë, jepet dora, pyet si je, si shkon, duhet lahet duar çdo ditë, na ndiqni specialistët, jo të tjerët që duket sikur i din. Ndiqni specialistët se si duhet ta kalojnë qetësisht këtë që e kalon bota. Jo pa qëllim për shembull vendi fqinj, arrin mbas Kinës, Italia është në vendin e dytë për numrin e vdekjeve. Në Shqipëri akoma nuk ka ndodhur dhe shpresoj që të mos ndodhi. Pa unë përkohë filloj me të ftuarit e mi në studion e Star Plusit, një mimbrëma të gjithë staristëve të Koloseu në Tiranë, të Koloseu në Tiranë, të Koloseu në të gjithë dhe në Star Plus që ndiqet në të gjithë botën në kanalin 66 digital. Mimbrëma, atje ku është natë, mirë dita, atje ku është ditë si në Amerikë, në Australi dhe tjera. Po më përkohë, filloj me një emër, të faktën unë e kam njohur, e kam parë, dhe kam pas fatin e mi që e kam parë, është një nga ato vajzat e cila fluturonte, ishte më shpejt se era, në një ekip të jashtëzakonshëm, ekipin e vllaznisë për femra, me një pedagog, me një trajner, me një baba, me një familje të madhe, Muzejen Duli Mimbrëma. Regjia më nxjerr pikërisht jo ata të cilët marrin borxh. Shikoni, në gjoksin e kësaj zonje sa medalje. Shikoni ekipin. Një ekip nga më të zakonshmit, vajzat e profesorit. Mysim të rego pak për profesorin tëndë, për babain tëndë, të jetë, familja është vetë familjes biologjike, kemi dhe familjen ku jetojmë, sociale. Për familjen biologjike, unë s'kam që thëmë ma të i për sa kam thënë. Për sa familjes tjetër, si të që na kena përjetu, dhe kena pas familje dytë, flasë si të ma të i për si prim, si pedagog, si trajner. Në të në rastet, në kena pas, si të matë periud që kena përjetu sportin, në kena pas të madhen dhe mjeshtrin e meritum, trajnerin pa lodhëm, përëm, edukator e shdo gjë ka kënë Zoti Fleti Dizdari. Këtë ditë thamë që na jena rritë në dur të tia dhe u martume dhe u bame me fmi në dur të tia. Më falë, më zitë të ndërruj pak, sepse ka qenë diçka e veçantë, atëherë ishte fjala shoku, ishte diçka përgjezet, kurse Zoti Feti, që në atë kohë thjesht me Zoti Feti. E vërtet? Pa ta driftaj edhe po ta tregoj edhe po të flasë realitetin, ashtu si kam folë edhe shumë herë tjera, i vetmi person flasë në Shqipëri, pa thëmë, në Shqipëri, të mëdhaj dhe dëvëgjit, fëmi të mëdhaj, njerës me potencë, ashtë thirë i vetmi njeri a thirë Zotni Fet. Kur tjerë të thishin shoku, kjo u thirë të Zotni.
Telet Ferzivolli, sekretari i Federatës Atletikës. Zef Hila, përgjegjës i Atletikës. Ka kene i zëvendës ministri i arsimit i kulturës, Hamid Beqa, që ishte shok dhe punote në ky ministri, Zotni Feti u thirrte Zotni Fet. Një mbrëmë, më sa erdhe në emisionin të nësotën dhe flasim gjërësisht gjatë. Ndërkohë kanë thirrur për herë të parë një presidente. Nuk është president. Se kur thu president, kupton një njeri që bën shqiponjën, që ka bërë miting kundër grushit të shtetit e tjera. Kjo është një presidente veçantë e një shoqate të veçantë të shoqatës Taraboshi. Aurora Zylaj Piro Diq. Mi mbrëma. Mi mbrëma, Piro. Aurora, këtë fjallën presidente e zgjodhe je tip karieriste apo ta caktuan dhe nga një biologe që ke mbaruar, nga një qytetare mirë tani e funi e presidente e Taraboshit. Faleminderit për ftesën që jam mësonte në këtë emision. Spari profesion kam biologji, për cilën unë jap mësim dhe studioj, dhe jap kontributin tim si biologe, por të qenit e apasionuar mas natyrës, më ka shty edhe të jem pjesë e aktiviteteve në natyrë. Për këtë, me një iniciativë të disa miqve të mi, sidomos zotit Kastriot Faci, por e profesor Alex Dushi dhe miqve të tjerë të natyrës, menduam të krijonim pikërisht këtë grup Taraboshi. Fillimisht ishim në pikpyetje se si ta quanim këtë grup, miqtë e natyrës, miqtë e malit, me qenë se shumica aktiviteteve kanë të bëjnë me alpinizmin, pra me ecjen në male, kryesisht, dhe po themi u morë mendimi gjithë antarëve, dhe ky grup u quaj Taraboshi Shkodër dhe me shumicë votash po themi ma ngarkuan mund këtë përgjegjësi për drejtimin e grupit. President, po themi mbeti kështu emërtimi, por qëllimi është i përbashkët për gjithë antarët që jena pjesë e Taraboshit Shkodër. Shkodra ka një traditë në të gjitha sportet, kjo është e meta e këtij qyteti, që të gjitha sportet i ka pasur cilësor. Por, nëse unë sot do vazhdon të ecuria mjeshtre merituar e sportit, kjo do të ishte nderi sot muzein Duli ishte i haruar. Nëse ne kishim atlet të jashtëzakonshëm, sot janë të haruar. Dhe gjithë atletika shqiptare me dy emra laj thaj. Një mashkull dhe një femër, ku ne bënim e tjera. Kështu ka ndodhur në alpinizmin, kështu ka ndodhur me qitjen, është dukur poligoni, sot ka ngellë dhe qëllimi i këtij në Star Plus është t'i kujtojmë atë që ka kaluar dhe ky respekt po li ushtohet, se dhe alpinizmi, unë kam mësuar, dhe do bëjmë një cikël emisionesh, është rilindur në kuptimin e drejtë të kësaj fjale. Por kjo ecja ju e keni për sportistët, për njerëzit pak me bark të madh, por është proces shëndetësor, po e bëni për shembull për kryetaren e bashkisë, për një deputet, për një që ka qenë futbollist, po tani nuk njihet, për shembull Paulin Doja. Imagjino Paulin Doja ka qenë djalosh i ri, 17 vjeç. Sot është si kasap. Nuk bën më lëvizje, se lëvizja të mban trupin në jetë, apo jo? Spari herë ajo dëshira për të marrë pjesë në aktivitete në natyrë, kjo është qëllimi kryesor i gjithë antarëve të Taraboshit. Kryesisht ecjet në natyrë nuk është se të bajnë mirë jo vetëm për shëndetin, qoftë për shëndetin fizik dhe mendor, por edhe shohim edhe anën sociale. Është mirë të jesh pjesë e një grupi social që kanë qëllime të përbashkëta dhe kjo ishte ajo ideja që ne na bashkoi dhe për më se 2 vite ne vazhdojmë akoma me aktivitete, po themi intensive dhe tashmë kena krijuar dhe grupin e Taraboshit Junior, që këto eksperienca ti
të i qojmë edhe tek brezi i ri, t'i motivojmë ata për sa më shumë aktivitete në natyrë, mos mesin vetëm tek ato lloj sportesh me sallat mbyllura apo në stadiume. Aurora Mimbrëma nuk është vetëm hera e parë, por është inaugurimi dhe do vazhdojmë të kemi takime bashkë, dhe sot do diskutojmë gjëra gjatë. Jam takuar përsëri në studio në një panel, në panelin e sotëm është Zmijani, gjithë që ka përmenja të Jusen Zmijani, se ky i blokon të gjithë, për thu Zmijani, thu vetëm Jusen Zmijani. Apo është njeri i U19-s që për herë të parë mundi Tiranën në këtë grup mosh. Është Farida Zmijani Mimbrëma, shkrimtare, veprimtare. Regjia më nxjerr pikërisht veprimtaren. Pse të lindi idea të shkruash dhe të jesh njeri social? Unë gjithmonë kam shkruar, që e re, po vazhdimisht me në një tregim, në një poezi, pjesë të shkurta të çështjeve sociale e tjerë, por shpesh herë njerëzit apo shoqëria jeme më thoshin pse nuk shkruan në një libër, pse zgjeron më tepër fushën tonë të krijimtarisë. Dhe kështu lindi një ide, librin e parë ja kam kushtuar të ndjerit bashkëshortit tim, dhe pastaj më ka dhënë një impuls për me vazhdu edhe për librat e tjerë që sot kam arrit në 6 botime. Temat e mia janë të fushave të ndryshme, janë sociale, janë sportive, është jeta jeme si mësuese, si aktiviste. Bile kur dojmë me më prezentu, në një eni thët, kjo ka bë këtë, thëmë po që shkodran tane i banë. Vetëm policë nuk e banë, se ka fillu me bëdhe policë. Ka fillu të bëjnë dhe policë. Unë kam një shumë që është policë, që me gjithë është policë, edhe i shkruan libra. Shkodran është. Të shkruash libra është një impenjim i madh. Është një impenjim i madh. Po, na shëqërë, nga që i na marrë me sport e kina të runin ma zhvillum se sa tjertë, sepse si që tha shoqja përpara, nuk është vetëm ana fizike që ti stërvitesh nëpërmjet sportit, por stërvitesh në të gjitha fushat e jetës që ti ke. Pra sporti është një fushë e madhe ku ka emocione shumë të forta dhe që të njeh gjatë gjithë viteve tuaja. Më përmendë pak se kur jam marrë me sport, më konkretisht? Po, unë kam qenë ish basketbolliste e vllaznis për disa vite, me 5 shën e parë. Kam pas fatin që kam qenë me emna të një gjumë si Gjuli Shestani, s'po i përmendim ta nëse janë mjaft, po Gjuli ka qenë pikëshenusja vite me rrallë ma e mira në Shqipëri. Dhe gjithmonë kur unë kam qenë me vllaznin, na kina qenë vendet të favorshme, vendet të 2-ta, 3-ta, 4-ta, sepse Tirana nuk në letë me marrë vendet e para. Kështu që na kina qenë gjithmonë në ekipet më të mira të tanë Shqipërisë. Mimbrëma Zmijani, ish basketbolliste, që ke lidhje me Zmijanin, sepse je e motra e Jusen Zmijanit, dhe tema e sotme, si shikoni në ekran, është femra në sportin shkodran. Pikërisht, ajo që është më tepër se mjeshtre e madhe, sepse mjeshtre e madhe, kur merr një qoftë nga presidenti, vetëm një moment është ai, dhe pastaj harohet. Kurse ajo që ta je për ditë është respekti që njerëzit kanë për ty, një respekt që fitohet me vite. Femra shqiptare të treja këto zonja kanë lidhje me vllaznin, po kanë thirrur edhe një, sepse femra nuk bëhet dot pa mashkull. Megjithëse në çdo 8 mars do shkojmë pak më poshtë një diçka të veçantë që u pash këtë javë dhe do diskutoj me ju. Por Arbena Veri Mimbrëma. Pikërisht më vjen një mesazh i parë, jam i gëzuar që fitoi vllaznia para ca minutash ka mbaruar ndeshja dhe me sa duket fitoi se s'kishte spektator. Pra vllaznia fitoi pa spektator. Por dikimi i spektatorit të lojtarët e vllaznisë gjithnjë i mban këta në presion. Sot është mundur edhe Kuksi në Korçë. Dhe sot kampionati është bërë interesant, do diskutoj pak më gjërë, por pikërisht janë luajtur dhe ndeshjet e grupmoshës, është luajtur dhe kategoria e parë, pra jo play-offi, në përgjithësi në këto ditë të koronavirusit. Ndoshta do vi një moment që pas spektator, sa sot u luajt me vendim pas spektator që mos përrapet, ndoshta e vend tjetër do kemi një vendim
Ka një vendim që sportistët nuk do marrin 2 vjet taksat, që të bëhen të paktën nga mosmbajtja e taksës, një sportist sot të bëhet pak i pasur. Bini gjithë një më të syri 1 dhe 1, do të amenosh një, se që futi 1, 2, 1 dhe 1 bëjnë 2. Dhe kur vjen në Shqipra, vllaznia del super. Futbolli, ky hamës i madh, mbi 1 miliard i merr lekët dhe lë basketbollin e Faritës, është basketbolliste, atletikën e Myzit, alpinizmin e Aurorës e lë pa lek. Dhe i glabëron një sport që thot një doktor i shquar në Shkodër e shofi vllaznin me trina, kur vetëm shpëtim është privatizimi. Piro, herë të falenderoj që më ke ftuar sonte në studio dhe në jem shumë i nderuar, po duket dhe ke bërë qëllimisht që të ishte një mashkull që t'i urote grave festen e 8 marsit, megjithëse sot jena me 9 nofta dhe emisioni mund të ishte më i bukur të ishte bërë dje. Gjithsesi, siç edhe ju e fillut emisionin, është shumë e vështirë që të bësh emision sportiv sot, pasazheri sot në një ditë kur lajmet janë të mbushura me koronavirusin dhe me pasiguri që ai sjell. Vazhdimisht është thënë që dhe duket që edhe sporti ka kalu pak në plan të dytë. Ne kena 2 ndeshje sot që janë zhvillu pa tifoza dhe kjo tregon se edhe sporti i kushton vëmendje e duhur dhe jep rëndësinë e vet shtetit dhe vendat në plan të parë. Por gjithsesi është thënë vazhdimisht në media edhe në mediat e huaja që nuk është aq i rrezikshëm koronavirusi sa që është i rrezikshëm paniku që mund të shkaktohet tek njerëzit si rezultat i koronavirusit. Kështu që ne sonte në studio do të sjellim atë atmosferë që ta anashkalojmë koronavirusin dhe të kontribojmë, domethënë, me sjell përsëri sportin në plan të parë. Por, Ben, duke qenë ti një subjektiv, ke një lidhje me Italinë, se ke loçkën e zemrës. Si është, ku është, në karantinë? Atëherë sot është marrë një vendim për pezullimin e gjitha aktiviteteve sportive me përjashtim të ekipeve profesioniste të cilat do vijojnë të trajnohen. Praktikisht deri me datën 5 prill ata do të jenë pushim, pra do të jenë... Është fjala në Itali dhe në Shqipëri. Sot e morin vendime dhe Shqipëria. Po, ne jemi 2 vende shumë afër, shumë të lidhura njëra me tjetrën dhe kuptohet që efektet njihen me njëherë. Është një masë e mirë, mbrojtje paraprake, si që thash, që vënë shtetin parësor dhe duhet ta respektojmë. Le të shpresojmë që kjo situatë në prill e mrapa do stabilizohet dhe nuk do të ketë më. Themi që kaloi vllaznia? Vllaznia nuk mund thuhet se ka kalu, vllaznia është mësu, sot ka fitu dhe kjo është një lajm shumë i mirë për gjithë ne, domethënë një fitore vllaznisë ndaj Partizanit 1-0. Kampionati normalisht është i gjatë, pastaj ne dimë që në fazën e fundit do të jetë edhe përgjysmimi i pikëve, kështu që do futet edhe në një situatë nofta garet pak më të fortë. Gjithsesi, vllaznia ka bërë lojna të mira, po sot mori edhe rezultatin, gjë që e favorizon atë. Arben Averi mi mbrëma, ndërkohë tani me vëmendje, regjia më nxjerr dhe këtu fillon tani për gjithë panelin, se si e pan shumë këtë javë festën e gruas, që në një tabel ishte me shitjen e flokëve. Në datën 13, nga ora 10 deri në orën 17, blejmë flokë. Dhe poshtë ishte dita e 8 marsit, e filloi me Aurorën. Që lidhje kjo shitja e flokëve, blejmë flokë, me 8, po, me jo, është po thënë se në të gjithë Shkodrën është kjo. Edhe në Tiranë. Femrat që merren me sport janë pak më të larguar nga sallonet estetike. Sepse dhe sidomos sporti alpinizmit jena njerëz krejt thjesht, që nuk i kushton vëmendje as pak, po themi, estetikës pamjes jashtme. Ndërsa ky brazili i përkushtona veshjes të përshtatshme për ngjitjet malore se sa pamjes jashtme. Jo, kam parë te flokët, për shembull, zakonisht vajzat sot kanë
kam parë një mot jashtëzakonshme. Qeth ushtar 1/4 e kokës, pastaj me ca unaza, me ca gjëra, modelet që nuk, pastaj kemi ato qethen zero dhe për vajzat. Aq më tepër, kur alpinizët do të ketë me flokë të shkurtra, se nuk supozohet alpinist me flokë 2 metra gjata, se s'ka se hipën. Pikërisht, aktivitetet në natyrë të bajnë njëri shumë thjesht. Më thonë që ti të duket krejt normale, po themi thjesht veshësh rrobat e përshtatshme, këpucë ti kesh të mira, kundra po themi shiut që kanë rezistencë ndaj ngjitjeve malore, terreneve të vështira, se sa pjesës të pamjes të vizuale po themi të fytyrës femnes. Thjesht mjafton një kapele kundra diellit, një krem kundra diellit, këta janë po themi të vetmit aksesor që një femër duhet me pas në çantën e alpinizmit. Farit, për të kaluar tani, për shembull, ka meshkuj që i zgjasin flokët dhe bi në sy. Ka femra që i shkurtojnë flokët dhe bie në sy. Si ish basketbolliste, sot nuk ka më meshkuj flok gjatë, edhe femrat janë bërë flok shkurtër. Dikur ka kanë ëndër sportistëve tonë mi rrit pak flok, sepse komunizmi në atë kohë nuk i ka leju. Faktikisht ne sot po jetojmë në kohën e paradokseve dhe ças po shohim, ças po njim, po si që tha Aurora, na jena në që merrem me sport, ose që i na marrë me sport, na jena shumë natural. Na pëlqen naturaliteti, nuk na pëlqejnë këto kremra e shumë gjana që përdoren sot. Ndoshta në një hidratant, në një diçka, po nuk jena shumë përsa i përket ndërhyrjes shumë vajzave që po bajnë tash ndoshta edhe në fytyrë, ndoshta edhe pjesë të tjera të trupit. Unë për vete nuk i pështes ashtë shumë më bukur si kina thonë në dikur uje sapon edhe ke kënë regull. Aqë më tepër që koha e ka të regu që në që i na marrë me sport, i na shumë më rezistente në shumë problematikave qoftë netësore, qoftë edhe jetësore. Muzein kam parasysh për shembull që vrapuset, sidomos, edhe në botë nuk janë flok gjata. Paka shumë ti kështu i ke majtë flokët dhe kur ke vrapuar. Shumë për. Për shembull, njoh një konkurrenten tatë të jashtëzakonshme, Olimbi Moçkan. Oli ka pas flok të shkurta. Unë i kam pas gjata, po jo kërë gjata, i kapshe me kapca, me lica se kishe shumë, ashtu si kam edhe sot, edhe i qoshte se sporti, atletika është, se thonë që nësh me vrepo, me flok gjata me fjallë, i kapshim me lica, me kapca, me gjana, kështu, derisa arriti një pikë, i fjallë i shkurtume edhe i mbajt me shkurta vazhdimisht. Tu në studio unë të kam tiru më shumë se i mjeshtra e madhe. Më tregoj një moment në një garë që ke bërë për shtype, për shembull në stafet, ku jipet ajo, do të ka rregullat forta, që atletet dishin gati 10 metra për para, dhe ti ishe pika me fort, se ishe fluturoje më shumë se era. Ka ndodhë në një gjë në garë? Më ka ndodhë i të në Shkodër. Kena pas kampionatin, edhe, si të ishim katër të mira, po edhe Tirana e kishte shumë të mira. Aty u hashim në meta, edhe Instituti Fiskulturës, edhe arrim me ban stafetin 400. Qënë që një fundit ishe unë. Nise ishte Adilja, Diledani, edhe në vitë drejt, duket Safet Paqirami, Shaqenika, nuk e di se kush ka, kënë të shi si majme. Në këthes ishte Mimoza, Tirana po iste, a përparot e gjithë një, se si thënë, atë sprint që kishe unë, se kishe përshamë Adilja, nisi, që bate nisen, ose tjetra. Tana, si thënë, distancë s'kina kënë, po Tirani ka pas shumë të forta, me ta i në hamër. Edhe Instituti Fiskulturës i ka pas shumë të forta, kështu që mbjenë Mimoza stafeten, edhe në thëtë zotë një feti. Mëzë thëtë, deli thëtë, edhe 8 metra para Mimos. I kam dalë 8 metra para Mimos. Olimpi Moçken e kishe të 100 që funit, se atë kam pas konkurrentet fort. Stadioni është që në kam, për pak e në neshje futbolit, se futbolit e kënë lanë edhe e lajmë për sëri këtë punë, për pak e në neshje futbolit, gjithë e kanë
frekuentu shumë atletike, gjithë popli a që më kom. Dhe që kanë pas? Bluza, kmisha, tonë, e i përdretshin, edhe i hetshin e të dhanë korajo. Ma në fund, të 20 metrësh i fundit, e kam kap atë të institutit fiskulturës, atë kishe. Merët me vones, gati 10 metra me vones. Ishe në dhe të forta. Dhe Tirana u hatë me instituti e kapi edhe Tirana, nësë ishën kërkun, avija. Unë e kam zonë të 20 metrëshi, aty jam barazu, mamej, kur kam hitë e kuadrati i parë, që fillojnë 5 kuadratet, që janë ka i metër, aty jam shkëput, nuk di si më dha zote atë forcë, po më duket sa dhe popli, tifozat, a ishin që e paheshin mishat, o përdeshin, a me i këti. Atje, në kuadratin i fundit, unë jam shtrinja dhe ja kam marrë me gjakës. Okej, një pyetje shumë... Kjo janë ma zoshme për Shkodran, kjo për një, po për Shkodran. Stadiumi kombëtar Qemal Stafa, i ka ngellur historisë, është bërë ai Albania e tjera. Po prish pistat, verdi ke? U bë stadium futbolli, se anglezat. Ose ne s'kemi futboll. Dhe ne shkom Durrës i mund tjetë në kampion e tjera, nuk ka. Vllaznia mushet e stadium, nuk mushet plot. U mush në eshin e pare e tjera. U prish pista, pare, mund t'ishe bëri stadium tjetër. Të erdi ke që u prish pista? Ma përfoj që të gjithë s'ka kush ka me piru, po të e prish pistën ala me stadiumit, po të me manë, i ditë se plus në shjeve do të vinë edhe aktivitete atletike. Kjo është se kërministri fletë më shumë, po nuk të dëgjohë. Se po të prishtë muzejën Dulin, do thoshe, do prishtë shpista muzejën, po të mersh e unë mendimin tëndë. Do të da prishim pistën, ti do më thoshe? Jo, nuk prishet pista. Ska asë një stadium rrallë, ato stadiumet botnore që janë, vetëm, ato kanë vetëm fushet. Nuk kanë pista. Kalim të bini, Averi, ndalemi pak pikërisht ka filluar regjia më nxjerrë fazën e tretë të kategorisë së parë që është bërë interesante tani, pikërisht janë 2 momentet kur play-outi është ndeshjet e cilët janë luajtur, Egnatia Dinamo 1-0, Tërbuni Beleqiku 1-4, Boreli Pushim, play-offi nuk ka filluar akoma. Do të luaj për titull pikërisht Beslidja, Erzeni, Korabi, Kastrioti. Renditja, tabela tjetër e regjis, është në play-off, pa luajtur akoma, renditja në play-off është e tillë. Kastrioti 37 pik, Beslidja 28, Erzeni 25, Korabi 25. Nësa në play-out, mbas rezultateve të javës që u luajtën sot, Boreli 24, Egnatia 22, Beleqiku 17, Tërbuni 15 dhe Dinamo 11 pik. Për herë të parë në këtë fazë nuk përgjysmojnë pikët. Është një formullë. Kur dihet që federata ka dhënë edhe një lloj stimuli për zhvillimi, siç është për shembull kampionati U21, që rrit moshën, që shkodranët mos ikin emigrant brenda Shqipënisë, po të jenë këtu në Shkodër. Për sa i përket play-offit edhe play-outit, duket një pozicion i mirë për Kastriotin, por njëkohësisht edhe për Beslidjen, ndërkohë që për sa i përket play-outit, Dinamo duket në një pozicion të vështirë. Atë e ka fillu shumë keq, domethënë që prej fillimit kampionatit dhe duket që nofta do jetë në vështirësi për t'ia dalë. Mendoj që ndeshjet do prodhojnë rezultatet, por unë shoh këto ekipe rival, Kastriotin edhe Beslidjen, ndërkohë që Dinamoja dhe Tërbuni janë ato që diskutohen. Kalojmë në mënyrë telegrafike dhe rezultatet për U17-ën. Vllaznia Tirana, regjia më nxjerr 0-0, ndërsa ndeshja Laçi Shkodra është shtyr. Arsyeja Ben? Ka qenë terreni i rënduar, nuk duhet harru që javën që shkoi kishte shira të rëmbyshëm, edhe kjo ka sjell
Bile problem mbetet Shkumbini, i cili rrezikon ato qytetet lushnjin tjetër edhe rrezikon për një përmbytje të madhe. Kalojmë te U19 Regjia, vllaznia jon ka fituar me Tiranën 2-0 me golin e Radovanit dhe Dedes, ndërsa Laçi Akademia Jaks është shtyr. Është shtyr për të njëjtën arsye, domethënë terreni nuk ka qenë i përshtatshëm për. Vazhdojmë në mënyrë telegrafike. Kategoria e dytë, Vllaznia B Spartaku 0-0, ndërsa Anda është mundur nga Luzi 2008 1-5. Averi, ne qëndrojmë në atë parimi që Vllaznia B dhe Anda janë ekipe formale, që nuk i vlen Vllaznia B, nuk i vlen Vllaznis A, për cilën është ndërtuar, dhe Anda është një ekip, imagjino, Anda e Velipojës, që do t'ishte në superiore, për nuk ka qenë në superiore. Natyrisht, këto dy ekipe nuk kanë vëmendjen e dur, veçanërisht i referohem më shumë Vllaznis B, e cila në të vërtetë duhet të ishte shumë kompetitive dhe duhet të ishte renditur shumë mirë. Për arsye se atje ka një motivim shumë më të madh se sa ekipet tjera për lojtarët, pasi ato gjithnjë janë kontingjent për ekipin e parë të Vllaznisë. Dhe para të disa minutash se fillonin në emisionin, pikërisht është mbyllur dhe Superioria pa tifoz, 2 takimet e luajtur në Shkodër dhe në Korçë. Ja rezultatet e javës së 26 të kategorisë superiore. Luftëtari Byllisi 1-1, Teuta Flamurtari 1-1, Tirana Laçi 1-0, Vllaznia Partizani 1-0, Skënderbeu Kuksi 2-1. Renditja mbas kësaj jave është Tirana kurrëson me 53 pikë, Kuksi 44, afrohet Laçi dhe Skënderbeu me 41, Teuta 40, Partizani zbret 38 pikë, Byllisi 36, një pikë më pak, Vllaznia 35, Luftëtari 14, Flamurtari 11. Dhe shikojmë kalendarin e Vllaznisë, në mesjavë barazoi me Kuksi, sot fitoi me Partizanin dhe ndeshjen e fundit që mbyllet faza e tretë e ka në Vlorë Flamurtari Vllaznia. Ndërkohë, do shikojmë dhe do masim temperaturën, sepse a mund të jenë vajzat, për shembull Aurora, Myzi ka se ka një afërsi me futbollin, se në kohën që bënte atletik, në stadiumin Loro Boriçi, aty bëhesh dhe stërvitja. Pastaj ka edhe 2 djemë futbollista, një djalë ka futbollist e tjera. Ndërsa basketbollistja dihet Zmian të thush, ka ndjekur vllajin. Raporti Averi. Ne po uazojmë trajner të huaj. Mjafton të jesh i huaj, sikur je i madhërishëm. Partizani, mos është nga ta sultanët e madhërishëm që sot janë të rënuar, janë vetëm në telenovela, sepse është humbja radhazi e këtij italiani të pas suksesshëm. Që dhe në Itali nuk kthehet tani, se është koronavirusi, do të jetë në karantinë. Se ne thymë dhe ne shetë, si e mendon të trajneri huaj, trajneri shqiptar? Ne kemi shumë trajnerë të cilët janë të talentuar, e kanë tregu veten edhe në drejtimin e ekipeve superiore, në kategorinë superiore, dhe njëkohësisht kanë qenë suksesshëm edhe në Kupat e Europës. Por natyrisht që shpesh herë ne si shqiptar kemi atë ndjenjën e inferioritetit ndaj të hujve dhe besojmë nofta më shumë tek të hujt, pa dash me marrë në konsiderat asnjë emër konkret, pra nuk du me vunë këtu ndyshim cilësitë e asnjë prej trajnerëve. Por nga njëra anë është kjo, por nga ana tjetër është vurë re vazhdimisht në kampionatin shqiptar që trajnerët nuk kanë stabilitet, për ata ndërrohen për një kohë të shkurt, ndërkohë që rezultatet nuk mund të merren për një kohë të shkurt saq mund të pretendohet. Pra, kjo temë mund të jetë e diskutueshme, nga njëra anë trajnerët të cilët nuk kanë rezultate, por nga ana tjetër rezultatet nuk vinë nga një herë, duhet në kohë gjatë. Kështu që kjo duhet balancohet nga drejtuesit e klubeve. Kalojmë në komentin e Aurorës. Aurorë, s'po para pata të gjosh, kështu, trajneri huaj italian, përveç Ekbos, që është bërë Tiranë tani, e ka kaq vite, jeton në Tiranë, dhe është i vetëm trajner shumë i suksesshëm. Të janë të dështuar. Ose në Shkodër. Nuk kemi Shkodrani, nuk e do Shkodrani. Ashtu si në Vlorë. Vlonjati nuk e do Vlonjati. Pse ndodh kjo?
S'jam dakord me atë që jeni duke thënë, sepse unë menoj që nëse do të investohet më shumë në infrastrukturë, në stërvitjen, pikërisht që ose krijojmë palestra, të mirëfillta ku të stërviten, ose të ketë fonde më shumë për stërvitjen e këtyre trive, kapacitetet nuk do të mungoshin edhe në vendin tonë. Kjo mungesa, po themi, e burimeve njerëzore, pra që vinë direkt pra shqiptar, tamam, pse të hujt, po themi, shpeshherë krenohen me shqiptar që janë lojtarë në futbollin zvicran, në skuadrat e shtetit zvicran, kena plot shembuj, pra janë shqiptar, por që janë shembull shumë i mirë për sportin, përfaqësojnë shtetet e huaja. Unë them që mungesa infrastrukturës apo investimeve për me rrit këto kapacitete bën që jetë kjo situatë që ne ftojmë të hujt në rolin e drejtuesve të skuadrave apo trajnerëve, jo se ato janë më të mirët. Thjesht në që janë trajnuar më mirë, kanë pas kuptimin një jetë sportive shumë më të mirë se sa sportistat të shqiptarë. Ju e dini kushtet në cilat trajnohen kryesisht sportistët shqiptarë. Jo, trajnerët e sportistët tanë janë të mirë, kanë diplomën e mirë, janë të trajnuar, Auror. Po, bini? Ne flasim vazhdimisht për trajnerët, ne flasim vazhdimisht për terrenet dhe infrastrukturën. Po, me qenë se ne sonte këtu në studio kemi një përbërje interesante, dhe më thanë, pse të mos flasim më mirë për sa gratë janë përfshime në sport, dhe çfarë bëhet për me stimulu sportin të gratë. Atëherë, të falenderoj Bini. Auror, ne formalisht kemi arbitra ndërkombëtar, një shkodrane që kishim nuk e di e haruan fare, se morëm e tjerë. Bolla ka filluar të fusi arbitrimin e femrës, arbitra femra e të tjera. Por mund ka bërë përshtypje, që ma kujtoj Averi, meshkujt i kemi trajner për femrat atletikës, trajner meshkull, një mashkull trajner i basketbollit. A ka dur koha që një femër tjetë trajnere e Vllaznis, e Partizanit, e Kombëtares, t'jala femër për meshkuj. Sepse dhe ekipin e Kombëtar kemi Mirgrimën, futbolli femrave e tjera. Po një femër për vetë kapaciteti që ne vlerësojmë e tjera, mund të jetë për shembull trajner e Vllaznis? Për futbollin se mendoj, për sport e tjera mbase. Okej. Unë do të kisha thënë që trajnerat tonë do të kishin bërë punën shumë më mirë se sa një i huj, sepse trajneri i Vllaznis, për Vllaznin, po thona, ose Shkodrani, i njeh shumë më mirë kapacitetet, mundësitë, kushtet, rrethanat e çdo futbollisti. Kështu që të pas parasysh duke njohur tanë këta si një galeri e këtij futbollisti, ai din se ku duhet mu nal, ku duhet mu përqendru ai futbollist, por duhet, kisha thënë nga ana tjetër edhe nga shteti duhet një stimulim më i madh për sa i përket tyne trajnerëve, që mas me lajnë qoftë edhe futbollista, pse me lajnë medalë jashtë, shumica futbollistëve pa bajnë emën jashtë. Bajnë emën sepse kanë pagesat shumë të mira. Na kena pas një favor se futbollistat tonë të kohës, si që përmend jo të vllau tem Hysenit ose dikuj tjetër, kanë bërë një sport me sinqeritet. Sporti ka kënë puro sport, pa lajkat e kësaj kohë që i ka përshi. Kështu që këto futbollistat që po bëjnë zanë në përbot, në për gjithë Europën, se të mos shërbejnë Shqipëri, se mos i apin hovë. Anë të trajnerit shqiptare, s'ka në i gjallë, trajneri mu, ma në është një prioritet sot. Në qovë se në kohën tonë kina pas basketboliste femna apo meshve e tjerë, tash po bëhen edhe futboliste femna. Kështu që ka ecë shoqëria, kanë ecë kërkesat, edhe mu më vjen mirë që ekipet janë shtu me femna. Por duhet më shtu më shumë, normal. Jo, ta kufizoj pak të basketbolli. Sot është bërë një basketbol edhe të Shkodra Amerikan. Sot basketbolli në Goga Basket Amerikan, të Tirana Amerikan, trajner komplet huaj. Kemi një kampionat që një, dy, mund t'jenë Shkodran, gjithë janë Amerikan. Kjo bëhet sepse është privat. Presidenti Vllaznis është një president që argjon nga leku i vetë, është mirë kjo. Kjo të basketbolli.
Kjo nuk ndodh vetëm sport, kjo ato ndodh edhe në mjekësi, po kena mjekë shumë të mirë e vinë nga jashtë. Qose ai është shumë i mirë jashtë, pse nuk rrin vendin e vet, po vjen në Shqipëri. Pra na kena fillu një kërkesë, ndoshta jashtë asaj që po njohim kapacitetet e tyre, ne si njohim. Vjen një trajner, siç e tha shoku përpara, vjen një trajner kush e di nga, që ndoshta s'është njoh nga vendi i vet fare, edhe vjen vetëm sa është i huaj me ardh këto. Shumë ma mirë do ta bate ndoshta një shqiptar. Mësë më krahaso pak kohën kur ti stërviteshe si atlete dhe ishte në ekipin e futbollit të vllaznisë të atërshme. Djali jot ka qenë futbollist, krahasuar me këtë kohë që po vinë trajneri jo Shkodran, po vinë Maqedonas, se trajneri është i huaj, nuk është Shkodran. Dhe kjo është mirë, është keq? Si mendon ti, pa pëshërëtima, jemi në testim, po na dëgjojnë gjithë botën tani, që nga Australia në Amerikë, po na ndjekin tani. Mysë fjalla për të. Se e mendoj unë. Se janë mendime, por për mendimin tim, si Shqipni ose si qytet që jena, nuk kena nevoj me marë trajnerat jashtë. Se Shqipëria ose Shkodra ose Tirana ka kënë pjellë gjithmonë e sporteve. Pavarësisht nga kushtet që kanë kënë, pavarësisht nga ana komunizmi që kena përjetu, sporti ka kënë sport. Sot edhe ki pas siguri, sot nuk ke siguri. Nuk ke siguri, dash në futbol, dash në basketbol, dash në atletik, dash ku të du shtet, dash edhe në shtëpi tane me kënë, nuk ke siguri. Pra mëri, për sa i përket, sa i Shkodër që jena jena djepi i sporteve. Djepi i sporteve. Edhe a gjëna që ke Shkodër, me arrit me falimentu në këtë farfeje. Ti e qunë falimentim, vllaznin? Falimentim i thamë. Pse thamë? Shkodra, pa flasë për Shkodrën, nuk ka nevoj me ple... Janë komente për futbolli nga njërës të shquar, si që është alpinizmi, si që është atletika, si që është basketbolli. Aqë sa arri unë, se unë e kam pas shumë me qef, pavarësisht se kam kënë atlete, por unë e kam pas shumë me qef sportin. Ma të kohë që ka lytë, hysa kanë lytë, ragamat e, bizat e, zhegat e, gjithë këta, dhe du me prunë atë punën e sigurisë, që nuk kena nevoj për trajnerat huj, për nuk ke siguri në vend. Tu mas pa, më fali minut, tu mas pas siguri në vend, unë, vetë, po supozojmë që jam atlete, edhe mund kem më hy për me marrë një ekip, njënen apo tjetëren, edhe me dalë një stërvit, nuk kam mujtë, pse, ka dominu një diçka tjetër. Aja diçkaja nuk të ka lanë me dalë në fush, nuk të ka dalë me dalë në pistë, edhe këngaj ma pesimismin tëmë, dhe s'ke mujtë me lëvisë kërka. Pra najna, unë flasë, si qytet, si Shkodër, a gjëna me marë lujtarë të huj, se të shkuar vetëm futbolli e s'pa shofim gjatë tjetër, edhe i basketbol, edhe aja është me hilet madhe, edhe kam qefë me në hyjtu të basketbol e herë, po pa flasë. Gati, Ferit, gjojë me vëmëndje, Ferit. Pa flasë për i këtë futbol, që na jena në Shkodër, si thujnë, a jena Shkodëran të në i bajnë. Pra jena, edhe kur ka fillu sporti, ka fillu në Shkodër. Nuk ka fillu në Shqipni, ka fillu në Shkodër. Okej. Më kuptan. Të kuptoj, është gati Aurora të flasi. Ta dim dhe Aurora? Si pa tjetër. Po, Aurora? Zoja Myzi, si që din, para viteve 90, kanë egzistu klasat sportive në shkollat 9 vjeqare, pra në 8 vjeqare në atë kohë, pra në arsimin para universitar. Mendoj që ka kanë një gjë shumë e mirë, sepse qysh në moshat fëminore, pra fëmit janë stërvit me sportin, dhe kanë klasat sportive për pra fëmit janë eduku në disiplinat të ndryshme të sportit, në basketbol, në volejbol, biles edhe lojnet popullore, kanë orë veçanta mësimore, pavarësisht se
tani në arsimin para universitar janë shtu orët e edukimit fizik, por ekzistenca e këtyne apo grupimi i nxënësve në klasa sportive është një gjë domosdoshme aktualisht për me zhvillu sportin në disiplinat ndryshme. Jo vetëm thjesht mesin ato kurset private të akademive, jo të futbollit, apo të atletikës, apo në tenis. Nuk është sa shumë, po themi, e përhapun kjo masivizmi në sporte. Por që mendimi ke për akademinë, se kemi këtu presidentin e akademisë Ajax. Që mendimi ke për akademinë? Jo, unë kam eksperiencë shumë të mirë me Albanian Ajax School. Unë për veti kam vizitu terrenet sportive të kësaj akademie me nxënësit e shkollës Zogaj. Bile më pëlqeu shumë përveç futbollit, ne kena bërë dhe alpinizëm, që është një sport i mungum i qytetit, me qenë se edhe zonja Myzje përmendi që Shkodra jo vetëm është djepi i kulturës, por edhe i sporteve. Pse mos jenë edhe disiplina tjera të sporteve. Kështu që kam shumë respekt për Albanian Ajax School dhe shpresoj të ketë vazhdimsi dhe cilësi. Po është Akademia Vllaznia, që është një zmian trajner i unët metës. Që mendimi ke për Akademinë Vllaznia? Shumë gjë e mirë edhe qendra sportive, po i tham Zmiani, që po, edhe atë e kena vizitu me shkollën Zogaj. S'ka lidhje fare me Akademi Zmiani, është kompleksi Zmiani. Akademia Vllaznia. Unë mund të thosha, mund të rri pak në kohën tonë, ka kënë shkolla Gjeladir Fishta, që ka dzerë filizët e futbollit. Aq më tepër që janë bërë kampionate të vazhdueshme mes shkollave nëntëvjeçare dhe shkollave të mesme, që sot mungan, bëhen shumë lojra popullore që është diçka shumë pozitive, po kampionate të mirëfillta mes shkollave sot po bëhen shumë pak. Farida, më vjen një mesazh nga Linda. Është që na ndjekin tani drejt për drejt, urime për emisionin, kënaqësi me ato zonja të nderuara. Tu nuk kemi shoqe. Faleminderit. Kemi, zonja, zoti Feti. Zonja të nderuara dhe të gjithë kanë dhënë shumë për sportin shkodran. Ju uroj suksese të mëtejshme, me respekt, Linda. Ndërkohë, vini, se duhet... Faleminderit, Linda, dhe në gjithë. Jo, pak nga pak, se kemi mësuar vetëm meshkuj, se edhe në politikë, femën e kemi vetëm për zbukurim, edhe në emisione kështu, dhe vetëm meshkuj gjien, bëhet boks e tjera. Megjithatë, edhe në boks, për shembull këtë muaj do të kemi Sokol Buliqin, një bokser i jashtëzakonshëm në emisioni Rrëfim, por ditën e njëjtë do kemi Arben Vllojën. Ajo që nxjerr Farida më ka bërë përshtypje, nuk del në një mashkull që të marrë ato numrat e raundeve, po del një femër më e bukur, një femër Miss që manë vetëm për ta zbutur boksin. Ata janë me tërheq audiencën, mandajna. Reklamat janë gjithkohë, reklami është shpirti i tregtisë. Ajo bëhet thjesht për reklam. Po pse mos i përdorin dhe meshkujt për reklam? Po dhe meshkujt përdorin sot. Aurora. Po nëse Meshkujt sot. auditori do të ishte nga meshkujt, atëherë letë. Aber, e përmendëm pak zonjat e nderuara, që kam kënaqësi dhe do i ftoj vazhdimisht. Vazhdimisht do kemi për shembull përpara se ta jap ty fjalën, aber më ka bërë përshtypje dhe kërkoj për teje, për shembull, është një zonjë që shet plaçka të përdorura, Angelina, unë jam afruar edhe me miqtë e mi për t'i marrë, ai ka qenë një atlete e jashtëzakonshme. Nuk do të gjoj fjalën sport dhe atletik, i ka dhënë jetën, ka qenë me ju, Angelina e famshme, është shitse e nderume, e respektume për plaçkat që shet. Çai kushtoi kësaj bashkie? Qoftë dhe Tymys, qoftë dhe Çapalikut, e tjera. Jo, t'ju shtonte atë që se bën dot atë, t'ju shtonte pensionin, t'jetonit si zonja, se kam dhe një fakt për këtë 8 mars, që ishte dje. Pikërisht në Bajs është e shoqja e Tet Kuqaj, një atlet që ka qenë me ju, po, i cili ka punuar Auror jam 20 vjetë në kooperativ, ka punuar në shtetë, doli në pension, një pension të 100.000 lekë vetra, dhe sot është me 50.000 lekë,
Për arsye se ka shkuar kontrolli, një burr i ka bërë kontrolli dhe ka qytur hajdute për 1 milion e sa dhe tani ja majnë lekët. A mund të jetojë njeriu sot të paguaj qiran, të paguaj dritat, ujin, dhe fajin e ka bërë një batakçi, një servil e tjera, dhe ha kjo, ka bërë dhe gjyqet, i ka humbur, se janë gjykatat e tjera, dhe ajo zonjë e nderuar në bajs është me një pension se paguan atë gabim që e ka bërë ai punonjës i sigurimeve në vite. Auror? Kjo është aty ku folëm më parë, që sporti është, po themi, një fushë shumë pak e investume dhe prollohen shumë pak, po themi, figura të shumë në kuptimin në rolin e trajnerëve apo drejtuesve. Ja pse marrim apo paguajmë shumë shtrejt trajnerët në vend që me investu tek figurët e shuara të sportit shqiptar. Ka dhe i diçka, Piro, ne kina tash sa kohë që publikojmë 100 vjetorin e vllaznisë. Ashtë e pa falshme për bashkinë, qoftë on, qoftë edhe këto shoqet edhe shumë e shumë qina sportiste, nuk e mori iniciative një herë me na thirr tanëve të paktën një buqet me lule. Unë jam një individ, e bëj gjithat aktivitet, e thras gra nga ma shqiptaria që jam individ. Tanë kja bashki nuk ka fonde, bën atë publikim aty, se ku shkojnë paret e se qa bëj, një herë nuk na thirri, mu të paktës më ka thirrë. Kam investu shumë për sportin, e shoqen, e tjerë, e tjerë. Ashtë e pa falshme, i 100 vjetë vazhnisë. Sekretare e bashkiet, më falë, sekretare e bashkiet e herë në ratë parë, unë e respektaj, gru e mirë, e në rume e respektume. Për sa i përket, kultukut, vendet që ka, ajo nuk punen për shkurti. Nuk punen. Edhe në varësit që i ka për rreth. Okej. Parit më tërgo pak atë... Nuk kena dëshirë me hinë. Jo, dakor, që ishte më tjetër. Unë sam vetëm këtë 100 vjetë vllazni. 100 vjetë. Tu tani kam një pyetje. Kam qenë dëshimtar okular, ku në bibliotek u hap një foto me fotografi nga gjithë sportit dhe vurare qitë vetëm kishe bën lentet se do shikoje fotografi kur ishte basketbolliste dhe i gjete një fotografi kaq. Ma të për pak shumë ndjere. I thash bile kryetarës, aty ku ki dhënë intervistën ti, këtu kam ka e në foto, edhe ndoshta nuk e din se ja marrë në sfart. Ashtë e pa falshme. Pra, na kena kënë sportiste që kena dhënë, dhe sporti është fusha që t'jep emocionet të forta të jashtë zakonshme. Ina duart rukit me mija herë, kina qu një stadium apo një pallat sporti në kam, pra tanë kja djerës që kina dzjarë me vite e vite, jo vetëm unë, po kina Gjulin që ka jetu me sportin është ba mretnish e basketbollit, edhe nuk din me i dhanë të Shiko, që sa kritika janë në vajtë, kam ka buqët si marë. Unë kam një pyetje për panelin, dhe më thënë, nëse e menoni se sporti është i mirë balancum nërmjet femrave dhe meshkujve. Edhe sot nuk ka. Ta filloj Aurora? Dhe tjetra është, dhe më thënë, nëse ju dini në një program i cili mbështet sportin e femrave sot, pra për ta zhvillu, Bashkia Shkodër ose diku tjetër. Aurora, në qofë se di? Sepse këta gjëna janë shumë të lidhuna njëna me tjetër, pra në qofë se nuk e shef vedin Farida në foto, është logjike që të mos ta shohin foto nëse sporti ndërmjet femrave dhe meshkujve është i disbalancum, pra femrat nuk konsiderohen fare të sporti ose në pak sport edhe asnjë gjë tjetër. Pra, nëse ju doni që ta shikoni vetin në për foto, në për 100 vjetorna, duhet me dhënë rëndësi sportit femnor. Në për foto se e kina qyrë vedin 50 vjetë në rrë. Ju duhet me shfrytzu dhe një rast tjetër që është shumë pozitiv për ju, sepse në Shkodër ne kena një kryetar e bashkijet dhe nuk kena një kryetar bashkijet. Pra që mund t'ishte ma afër me ju për... Kryetar e bashkijet është e në rume e respektume, për sportin nuk e njefë. Kjo është. Unë di me thani një këtë, përsa i përket sportit që ne kena ba, edhe u ba 100 vjetori në teatr, që u ba, është turpi më i madh që ka ekzistuar, që kanë ba, duket sa ato djemte
ati Jubanit, që ka kënë volleybolist, ato e kanë organizu atë 100 vjetar. Ma të 100 vjetar, plus që ishin shumë spektator mërën, pa i 100 vjetar, me gjitha të atër, ishin mlu vetëm me sportistat që kina dhanë për 20 vjetë ose 25 vjetë. E me shku da kush dohi atë. E drejt. Okej. Aurora, në rregull, e kuptum. Aurora? Unë mendoj që... Të duk për pyetje pak e gjatë, për bërni... Ajo, akuzat... Jo, pyetje e Benit, ishte pak e gjatë, burrat bëjnë pyetje të gjata. Jo, s'ka problem, ishte i qartë. Nuk du thjesht me drejtu, po themi, akuzat drejt për drejt tek bashkia, ka dhe institucionet tjera përgjegjëse për sportin, si që është Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sportit, duhet ketë programe, politika, po themi, që nëzisin pjesëmarrjen e femrës në sportet në ishme, disiplina. Kjo aty që thash që nga shkolla, kur kryon klasat sportive, gjithmonë kanë kënë me numër të barabartë vajza dhe djemë. Po ashtu letjenë edhe këto akademit, pse mos t'kejnë edhe për femra. Po janë, sidomos të atletika, ose të ciklizmi. Me 13 tetor organizu kupa në ndër të Gilman Bakallit, profesorit nderuar, dhe në gjithë pjesëmarrjen që ishim në atë garë, vetëm 4 femra ishim, një nërsa isha unë. Okej. Farit, ti e sociale, basketboliste, mora vesh, po si ma vërteton që ti e shkrimtare? Dikur më ka ardhë me një libër, po më ke bërë sensacion. I kam kushtu shumë kohë sportit, po sporti më ka dhënë mundësi edhe me ba në fushën e krijimtarisë. Unë kam ba një libër nërë të tjerë, nërë 6 botimet. Ju mund të tregosh të kamerë. Është Shkodra në 12 yje. 12 yjet janë... Jo mbaj pak të ta piksoj miri. Më të Shkodrës, por një nër pikat me që kina temen sot për sportit, një nër pikat është stadiumi. Dhe unë kam me fotografi të shoqërume. Janë disa fotografi nga ndeshjet e ndryshme të sportistave tonë, futbolistave, kur kanë kënë në kulmin e tyre, normalisht. Dhe në këtë libër mund gjeni identitet të futbolit për rreth 45 futbolista me emër, që kanë kënë në Shkodër, qysh në kohët e fillimit të Loro Boriqit e Narrall. Pra, në qovë se dikush nuk din shumë për futbolin e hershëm, bile topi i parë ka ardhur në Shkodër nga Ad Guler, që ka met një histori dhe që ka marrë vesh në një futbolist, se në kohën e tyre nuk ishte mujtën mu taku me këto ish Jugoslavin e tjerë, gjeti mënyrën për mu taku një trajner, hell një top me një helikopter në kam të tia me firmën e ti. Kjo ishte mënyrë e takimit që kërkush në Shkodër se dite. Edhe unë të lexu, kam hulumtu dhe më thanë shumë përsa i përket futbolit. Pra ndaj është, si që tha shoqja, futbolli ka linë në Shkodër. Okej, vjen një mesazh, pikërisht më mbrapa kampionatet sportive zhvillohen çdo vit nga Bashkia e Shkodër dhe finalet bëhen në kolegjin Hasanit Za Pasha. Në të gjitha sportet, por trajnerë të moshave nuk vinë të shikojnë të ardhmen në volejboll, në basketboll, në futboll e të tjera. Dhe koha mikën se ka pas edhe një film shqiptar me autor një shkodran, Dum lajmet tona. Ne mbaron emisioni jonë dhe do fillojnë lajmet. Njerëzit janë mësuar tani te lajmet e tjera. Dhe ne po vim drejt fundit të emisionit. Ben, më duk se njëtën shumë shpejt, pa e mi detyruar të mbyll. Dhe do të mbyll, masi të marrë një mendim zonjave, Aurorës, Myzit edhe Faridës, vetëm sa për ta cikur pak. Për shembull kemi Shkodran si te Tirana, që është ekipi që po shkon kampion, Hasani, Krajën, një futbollist i ri që luan në Itali, tani luan te Tirana. Kemi Qinarin, Akaj të Partizani, kemi Pusin të Skënderbeu, Çardakun të Bylysin, dhe shumë Isufin të Gjirokastra,
Pranga i Telaçi dhe shumë të tjerë e tjera. Mos temi pastaj kenë, mos temi kemi Kumblën, Shkodrani që pa habit botën, po fut në grindje Chelsea. Po luti me Chelsea të javë e tjera. Po gjithë to janë larg vllaznisë. Pse? Janë larg vllaznisë sepse ne kemi trajtuar vazhdimisht vllaznia duhet ndërtoj projekte të cilat i mbaj ato talente në gjirin e vet, në Shkodër ku gjithmonë janë mësuar për me shkëlqy, por që fatkeqësisht këto mungojnë. Dhe pyetja e fundit për ta mbyllur dhe mbani mend pyetjen se sot javën ne do të takohemi. Megjithëse do të jemi me koronavirus, megjithëse do të jetë si do të jetë gjendja, pikërisht fazën e tretë Benaveri vllaznia luan në Vlorë. E mbyll fazën e tretë me pikë, 1-3 apo 0 pikë. Unë them se e mbyll me pikë plota, duke fitu këtë takim në Vlorë dhe ma 3 pikë plota. Por para se sa më ta mbyll do ta them edhe diçka tjetër, domethënë këto gratë duhet kërkojnë. E privilegjin se i vetëm mashkull, s'kisha për ta thënë fjalën pa. Duhet kërkojnë që nëse ne harxojmë 50 milion, 60 milion të reja për futbollin e meshkujve, po aq lek harxoj bashkia për sportin e femrave. Do t'i basha një kërkesë Ministrisë Arsimit që në programet edhe në kurrikullet e tyre të shtojnë më shumë orë fiskulture. Do t'i basha kërkesë bashkisë të merret më shumë me sportin, me kampionate, me shkollave të bëjnë organizimit e tilla dhe do t'i basha thirrje gjithë prindve të aktivizojnë sa më shumë fëmijët me sportin. Kena fatin e madh që kena kanin e madh sportiv që rrallë qytete e kanë kanin sportiv Zmijani. Sa më shumë sport, larg celularëve, larg jetës sedentare e tjera e tjera. Për ju pyetjes, në Vlorë, vllaznia e meshkujve, me trajner mashkull, me futbollista mashkuj, me tifoza mashkuj, për ndoshta do jetë stadiumi bosh për shkak të këtij gripi që ka studiuar botën, del me pikë apo pa pikë, ndeshje në fundit në Vlorë, fazës 3. Nuk e njeh shumë mirë dhe me thanë situatën. Përgjigju. Po thamë me pikë. Okej. Auror. Për ta mbyllur, i bëj, po themi, një ndërgjegjësim grave, sidomos shkodrane. Shkodra ka një natyrë të mrekullueshme që munden me vizitu çdo ditë, pra të dalin sa më shumë në natyrë, malin e Taraboshit e kanë krejt, po themi, afër që edhe sportin e alpinizmit le ta praktikojnë, dhe le t'jenë pjesë e Taraboshit, sepse ne jena një grup i hapur që ftojmë gjithë qytetarët të na bashkohen, jo vetëm meshkujt, edhe femrat, por edhe të rinjt tashmë tek Taraboshi Junior. Tesa është dhe për deputet, ish deputet, kryetar bashkie, ish kryetar bashkie, kryetare aktuale? Mjafton t'jenë dashamirës natyrëse dhe alpinizmit. Pyetja e fundit, vllaznia në Vlorë merr pikë? Për me ba, po themi atë patrioten, unë thamë që fitan vllaznia. Po, mëse po me Shqiponin. Jo. Njës? Në qëfar radhët është Vlona, që t'jep një farë... Vlora është në fund fare. Inshallah, fitan ma tash. Po nuk ta shumë me Vlora, se është e mbytur, i të mbyt. Pas ka, derisa mytet i qytet, shprazet i qytet tjetër. Si kanë është derisa blehen lojtartikin, për këtë shkojnë në interes të lekut. Nuk e kanë interesin me nga vrape me kap topin e me bakën. Si që ne kënë kohën tonë, mund që kënë radham të Vlona ka pas ekipin më të mirë basketbolin kohën tonë edhe femnat më të bukura. Sot let leku. Sot let leku. Si u gjende sot këtu si komentatore, me Aurore, me Faride? Shumë mirë, edhe kënaqem shumë. Dhe ne kishim dhe një të tretë. Edhe i belej që edhe ma shpesh me bë këtë punë, se kam shumë me folë, por nuk na vjen bashkush. Jo, hajde folë, të Star Plusin e i dhejmë mikrofonin, e dhejmë të tjerë. Dhe mas kryetari e bashkisë në ka një gjukë, që do të bëjnë në aktivitet për rastin i 100 vjetorit. Nuk jam të spak. E kjo vetëm për i 100 vjetorin që kena kënë, në adash me kënë aty. Që unë kam shkru edhe artikull për 100 vjetorin, foto për 100 vjetorin, i kam... Atere, fillojmë emisionin nga e para, të gjojmë për 100 vjetorin, ta fillojmë Farid emision? Po, fillojmë. Jo, nuk do fillojmë, se mbarojmë, se du mlaj me tona. Në falenderim me gjithë zëmë që ishtë sot me ne këtu, dhe këtu ne për i themi... Mund t'i bëj një ftej zonjave, që si vjet ne kena një vit jubile në Taraboshin,
Shkodër, sepse kena 10 vjetorin e gjitjes në Tarabosh, që kena fillu. Do vish më shpesh, ta bëj më shpesh dhe të mirën natë. Të mirën natë dhe dëgjoni javën tjetër. Me femna pa femna, me meshkuj pa meshkuj. Të mirën natë.